2.8 milion euro i ka kushtuar taksa paguesve rekonstruksioni plot i shëtitores Taulantia. Megjithatë, vetëm një ditë më parë, në të gjithë këtë hapësirë ishte pamundur të gjejë një kosh për të hedhur meturinat. Një zë që nuk mungonte në letër, por në praktik nuk ekzistonte. Këtë shqetësim qytetar më herët e pasuroi edhe televizioni Adrianet në kronikat informative. Tashmë, nga dita e djeshme, në këtë hapësirë janë vendosur 50 kosha meturinash që janë shpërndarë përgjatë gjithë gjatësisë së shëtitores Taulantia. Duke zgjidhur një problematik të vogël në dukje, por që ka lidhje të drejtë për drejtë me taksat që paguajnë qytetarët që duhet të kthehen në shërbime.